Jam falendërues gjithmonë këtyre njerëzve që kanë qenë përkrahës, janë shoqëri e mirë, janë një disponim, po e përmendi momentin e fundit që kemi qenë në Turqi bashkë. Po. Pastaj një video e kemi marrë për Ermanin nga ju. E kemi parë pak shumë atë atmosferën e nga Turqia, po. Aty ka qenë 7 ditë, po 7 ditë mui me thonë që ka qenë një disponim i jashtëzakonshëm. Jemi qunë mëngjes, edhe jemi shku me flejt, me të qeshura, me disponim, kemi qenë ta mën pushim, perfekt. Si që duhet. Ma tregoni këtë sekret, oj Vjoll, se ju po knasheni ma shumë. Du me thonë, definitivisht jeni shembul i shoqërisë shëndoshe dhe të mirë, edhe pastaj edhe kolegë. Shqyrë, duhet me marrë shembul edhe tjertë. Falë, zotit i kemi këto shembuj. Mi afton t'ju për cilim në rjetës sociale, kaqë. Po. Vjoll, kje shumë shoqëri edhe shumë kolegë të cilët të duan, prandaj do toja t'i ndjekim edhe disa video të tjera. Më falë që po m'duket po të bombardoj kështu me video, jo, s'ka problem, por janë gjithmonë knajsi e rëzakonshme. Knajsi. Përshëndetje Vjollca, përshëndetje për gjithë shikust. Unë me folë për Vjollcën, besoj që emisione shumë i shkurt për arsye se na kishë bytë një kohë shumë e gjatë me folë për Vjollcën, sepse me Vjollcën e njohë shumë nati. Jemi miqë, jemi shokë të moqëm, jemi kolegë që kemi punu shumë gjatë bashkë edhe punojmë. Vjollcë jo që është një kontare e mirë, një mike, një kolege që unë e du dhe e qëmoj, po është edhe një njeri shumë i mirë, sepse Vjollcë është kërja tyre që nuk pa qëtë me pa asë njeri keqë, e gjithë mund mundohet në me dhamë i bashku të gjithë nëse një kush ka në i problem prej neve, më në gjithë mund me e gjithë problemin edhe kështu që është një njeri shumë shumë i mirë. Me qenë se emision është i shkurë, po nuk po e gjatë shumë, vetëm se për që nëzë Vjollcën edhe i uroj gjithat mirat, i uroj në tavën suksese edhe ma shumë se dhe risot. Edhe besoj që do të kemë prapë bashkëpunime të mira si dhe risot. Ka në një mirë Vjollca, suksese gjithë mo. E vatë e kini shku. Po. Faleminderit shumë. Do më tonë me Mejdën, e falenderoj për këto fjalë, që nuk mi ka thonë kështu kur, po mi tha këtu në emision. Faleminderit shumë, me Mejdën e kemi një bashkëpunim më dihet, dhe çdo këngë na ka pas sukses. Është një bashkëpunëtor fantastik, jemi familjar, jemi, unë shkoj në Gjermani, shkoj në shtëpi të Mejda, vinë ata këtu, jemi bashkë, do thotë, kemi një raport shumë shnosh dhe shumë familjar. Mejda është këngëtar i dëshmum, që e është i dashur për krit njerëzve dhe unë e kom pas fatin që kemi pas të gjitha duetet e të gjitha duetet e sukseshme. Asni duet nuk nga ka dështu. Kështu që po lëm pak pauz, po nuk pështojmë prapa duete. Vjollë, sigurisht do doja që të flasim pak edhe për publikun, fansat në Shqipëri. Si kalon atje kur ke koncertet të ndryshme dhe sa je lidhur me Shqipërinë?